Rikthehemi miqtë të dashur, rikthehemi është në ditë e premtë, ditë e gjyma. Një ditë shumë e bukur, ju dini që dita e premte do të përmbyll ciklin javor të emisioneve tona Ultimi. Përshëndetje, Valentina jeti. Përshëndetje Valentin, gjithëve. cilë më i herë si pesh ka qenë kështu. Si bosa. Përshëndetje gjithëve. Atëherë, si e më kik? Mirë, kur po të shot të jafër të qysh po marë frymë. A ma të marë frymë njëra? Ua, qëfar kinge. Faleminderit, Qysh shumë për do këtë mërë Valentina? Sot po shkëlqen Valentina. Po shkëlqen sa faleminderit. një. Sot Valentina më duke po bërë konkurrencë me mu për tatuazhet, këti. Atëherë, do doja të Veta këshyri pak falenderoja ato që më mundësojnë veshjet e mia të madhen shtëpinë tonë First Channel. Faleminderit. A dhe të shumë bukur për do kësh. A frymëzove për Valentina që më veç, se unë e do nga s'këna ndryshim Shiko. mësan. Pash Valentina që për shkëlqente, ajo donte me më sfidu mu me tatuazhe, unë e sfidova me veshjen. Ua, hajde këtë njerë të Valentina në shaf. Hajde. Ja, nuk po më pëlqen instrument. Lutum, ka për Valentina në krah bire poshtë. Jo, në Po, kraj. në krah bire poshtë. Jo, në kraj, Po, jo. hajde veç shopu të më të aje, në krah Valentina. Hajde, ka për njerë Valentina. Apo don, Jo, mbrapa skenave që e ka Hajde, bërë. hopa. Mbrapa skenave e ka bërë. Ja. Dhe gjë, shikush të mi dashur, e kam bu një pozicion mrapa skeneve këta, shumë fuqishëm. Ja keni në bu sken, ja hisë mirë së puna juve. Jo, ne do të rregojmë vetëm i gjë të përbashkët. Kika, do të rregojmë vetëm i gjë të përbashkët tatuazhet. Ja, tatuazhet? Për ndjekësit që na duan fort. Ja, si s'më pëlqen kjo, shumë asi. Ja. Hajde shpreti, a e burra si e? Nuk ndodh që prezantuesit ta thyn rregullin e vet të dalin ande jashtë kamerave, ne kemi bërë, më ka ngrit vërtet në krah. E çish po ngrit krah, unë dorë s'moj për shkak. O zoti i madh. Unë jam e rënë. Shumë mirë po më dukte vetja, shumë faleminderit të Ridger. Azet lu shumë. Faleminderit Knesi shumë. për mirë. Oh, ja, Ka nga du që dy diti t'ja putorë. Gentleman. Ja, ej, që nga që shene? Mirë. Një, du më vetë juve 5 vetë që jo kom këto një pytje. Ditën e pramë, si që është sot, qa bëni? Po, përgatitim për me falë gjumon. Ti e falë gjimon? Po. Oke, gzime? Edhe unë e fari gjumon. Shkojmë të Liridone? Punë shtëpis, aty si gjithmonë. E falë gjimon? Jo. Jo, nuk e falë gjimon. E fali gjumojën edhe mas gjumojës se dali kujdoj. Një do arto kikje për Zërshkanin që e falë gjimon. Samira, e falë gjimon? Jo, ason se fali gjumon, po i shoha zotin na pranon gabim këta. Ju dy të e falë gjimon? Sa e di femrat nuk kanë drejt me falë në xhami, po në shtëpi po. Po? Unë jam shumë besimtar, besoj shumë Zot, amo në xhami kam shku, amo nuk është se shkoj shpesh. Ti falësh? Unë kam kaluar një smundje të rëndë, nuk më lejohet, domethënë që as të algjeroj apo të bëj gjëra ashtu, po kam një gjë ndoshta të veçantë nga të gjithë që unë predikoj edhe fen muslimane, edhe krishterë, për mu ka një Zot edhe nuk Kika, masira nuk puna e të egzagjeroj. feja, me kallzu diçka për ditën e xhumo. Dita e premte thonë që është dita më e bukur e javës, që kur njerëzit duhet fejes muslimane normal, duhet më vesh teshat më të mira që i kanë. Që Valentina? Po, për ditën e gjymon, për ditën e premte, Me kena dasëm. Mustafa Sandal, është vesh mas bukri për gjymon. Ju përshëndet gjithë juve me këtë ditë të premte, ftoj gocën s'ki! Ndihmonja pak. Wow! Ndihmonja pak. Të Bravo. lutem prezantohu. Hale këtu të motrave të binjakja. Si e Përshëndetje. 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 Wow! Ku e këna një dallim këtu? Ku e shpirti motrës? Me siguri kanë gatru spital. Që këta shëfer. Kanë gatru spital me siguri. A shka po na i ki Shiko, notë të lutem, Jo, analiste, motrën time mos e ju kanë fyej. gatru spital, ju kanë Jo, bërë. jo, Po jo. nuk ke motrën- nevojë me na fyll, me na ofendu ti me fjalë të tua. Nuk është ofendim, moj, Analiste, zonjushe, të lutem, motrën mos ma ofendo.
Se mezi e kam, shikoj e kam 2 metra motor, të lut na shumë si e motor. Deri të dua motrusha Atëherë ime. moj kush rrugës. Ftojmë edhe Valjen. Hajde i dash. Gjithu s'ken Valje. Valje, një pyetje kam për dytë. Për ty edhe për 2 goca në s'ken. Cila ma shumë ta therë, Valje? Si mi do, si mi bra. Cila është me e mirë, Valje? Po menoj, kështu për menet natën është Valentina, a me që me punu e kam zë shko këta Makfiretin. Dhomit të zërshkanja që më i dhemë. Respekt. Ty Valentina natën, a? Oke, ta shi Valentin, a shkon të qunat atje? Se i ki verin të quna? Përshëndetje. Përshëndetje, ta është emisioni i ri me këtë për Makfiretin tem, e cila jam i dëshëru masoj shumë, kam ndjenja, ka pak e tratoj, po s'ka lidhje, din se punë kam qësisoj, a i nduna e shpirt me mu? Po, çfarë me të thonë i dashur, ne idhnuem shpesh herë me ty edhe pse më traton ndonjëherë, por puna e bën të vetën. Nuk kemi çfarë të themi, por e vërtet është se i nderuar i kik e dashuroj qenin shumë. Ti më dashuron mu, po ti nuk e din se unë ty tratoj. Po ti sa po ja the, ja futë vetës. Po ani o i dashur, çfarë të themi, Zoti është lartë që shet gjitha. Me Ti dhe pse siguri më të traton traton? edhe kjo ty. O shakuronën e mes. I dashur, dua të them një gjë. Më vjen keq lart nga Zoti, andaj nga ti. Të tratova vetëm një herë i dashur. Kur ti ishe në burg. Nuk po ta çore se Ja do kisha të tu. dëshirë të bëja një fëmijë me ty. Por nuk ishe në shtëpi dhe më erdhi i dashur im Zeshkani. E përshëndes shumë të dashurin tim Zeshkanin. Zeshkan si tratari, a? Dhe me atët e kam gocën ti me bjondën. Ne këse këtë rathu me Zeshkonin, ta garantoj 90% se s'ka kur gjatë i heq. Ta garantoj i dashur. Ja kom një të në këti botë ma herë, si mo të dashuru ti në ta. Po be i dashur, po shiko atë flak bardhen dhe unë bjonde këtu. Flak të bardha i ka dhe djelmja, po sa kur gjatë pa kon doshi. Rinjate majë një mikrofon. Zeshkan, doja më jap një mikrofonin Zeshkanit. Një jap një mikrofon. Zeshkan, ke pak si me të fut me që kjo pike aktrimit për ty. Po nuk e di, jo që jam Zeshkan. Çokoladën e bardhë s'pe hanë kërkosh. Po, vetëm se Vali në një koment të ti e tha shumë bukur që Zeshkan me Zeshkanin garantoj që s'ki bo gjo. E tregon kjo vetë, natën që e qume e dim kjo. Aja natë ishte e zjarë ki. Po atë natë nuk e do të haroj as një herë. Një gamë që kanë të natë thojnë, atë se buhet mirë, për këta të mirë s'ka kur. E mira jam djenë gjithë. Deshta kik me përfundu programin me një fjali. Shumë të shkurt. Dhe ma bëni halal. Përzosh. Jo. Ka me kujdesme. Dua të juroj kam një kamera. Dua të juroj të gjithë vajzat bjonde dhe zeshkane që gjindën kudo në botë, jeni të mrekullueshme. Shikoni 2 zotni që rrokën për një femër. Kjo është realiteti i Kosovës. Po cili ja për ty sonde? Pa për mendimin tim dua ta po si ta zgjedh. Kap njëri mshaj tjetër, të dytë njësoj. Okej, ju këshaftu ty edhe ty më hud në publik, do rri pak në sken me Zeshkanin. Unë Zeshkan. Zeshkani nuk është vetëm të jetë, sepse ka familjen që suportojnë shumë.
ka motra dhe vëllezëri që mbështesin shumë. Valentina, mund t'ulesh, por Zeshkan na ka prit një natë shumë veçantë. Pse Zeshkan beqar? Se dashnia po të përvlojke e para, e dyta, si ma herë që e kom përmen në atë misionin tjetër, mas 20 vite jam i trathum, edhe se një vetën sot mirë, edhe ata kom me kujdes me menë teme që do të shkoj bash aty ku duhet, të zgjedhë për jetën. Për shkak të tradhtis nuk po dashuron, domethënë është lëndu nga tradhtia dhe ka vendosur me nejt beqar. Migjer, ti si mashkull, a kështë me nejt beqar në që se një femën ka tradhtu? Shiko, nësi i femë në tradhton ka shumë tjera apet, po puna është pyetja më saktë, është nëse do e kishe dash vërtet aq shumë atë femër unë, se që me ja falë tradhtin. Po, historia të Zeshkani është ndryshe, sepse femra bashkëton me dikë tjetër tash. Shiko, aty s'ke qa bo mo, aty do të qelësh një flet tjetër, një kapitull tjetër edhe vazhdosh përpara. Dona? Ndodhin shumë që si raste në fakt që bjen dikosh me një fjalë ta gërdit, jo vetëm dashin, po ta gërdit edhe jetën, po ti dush më konë shumë i fort edhe me te i kalu këtë sen. Me fillu një kapitull i ri se sen i majmin në botë që ndodhë është dashuria. Zeshkan, tjetër në vetë në shpe, sa munga një femën në shpe? Për një mashkull mungon shumë, se dihet, për shembull kur një femën në shtëpi edhe e din rregullin e shtëpisë, edhe i din domethënë do sene, se çka duhet të burri, çka duhet të shtëpia, çka duhet të vetvetja. Sepse unë shoh shpesh Zeshkani del natën në TikTok, kërcenën në TikTok, vallëzon. A do thot kjo që ti atë vaj në një burri, siç na thonë këta këngëtar, vaj burrit është kanga, të ti Zeshkan vaji jëtë është vallëzimi, mundosh me hek stresin, atë emocionin duke vallëzuar në skenë. Ashtu, se domethënë në TikTok kur hi, edhe dal live, edhe kallëzoj veten se kush jam, aty e heki tremen më shumë ti. Domethënë stresin që e kam në kry, aty e heki më shumë ti, se është për ndaj edhe me dashamir, edhe me almiq që janë. Ata që i ka ma afër, me ta shpërndaj, edhe ju jep dashuri, edhe kuptojnë se Zeshkani kush është. Zeshkan, unë i kom pa që vllazët dhe motra të rinë shumë afër. E vërteta, unë i falenderoj shumë. E kam një motër është që 55 vite në Gjermani, e ka jam një shoh, edhe shumë e përshëndes. Në doa të kisja. Është edhe tjetër, edhe shumë familje kam në Gjermani, spiceki me emën. Unë jam një djallë se më respektojnë shumë familja dhe më dojnë shumë familja, i kanë sytë të gjithë thone, se djemë të mi gjallarve të zakte ma ku të di unë qka. I kam do mesazhe rapitëmve shumë të mirë. Po ju në prejk pak ma atë mision që e kumë bo, që ju më veshë se kanë prit për me e që unë... Ti aktor? Dal ashtu, po unë i kumë thirë, edhe ju kumë thonë si aktor që e kumë bo ata, edhe kuptoni senet se i kanë po edhe do rjetë sociale. Do që të si ose javë nalë mikrofonat. Pa? I kanë po dhe rjetë sociale, që shto që dokumente që i kumë marë pi... I komentu me mëse në kaljum ato. Ish grus, qatë di unë që... Që dhe burri ish grus po meret me ty, a? Po, ajo... Mas kamera këty mëraj? A e kam me kom postu një herë në TikTok, ka është edhe në TikTok, Zeshkani 777, to qitë fli, se bën vakis o kone edhe marakën mu, nuk e di gjohone, e tash... Me u bo burri grus me rak... Se nuk jam a ideal, tjatën vesene. Me të diçka qëtash. Pesho që nuk i prek pi komenteve, pesho që të sen, nuk prek na pi po komenteve. du me ta thoni sen, edhe që ti burit ish grues ta. E kom një thonje që është, me full për dikën,
merr vëmendje. Qashtë është. Kur fol për veti, nuk ngan kërkosh. Qashtë. Kështu që mos tanin. Ja, mëron jam kë zëshpani që ja vetit për para jeta Zëshkan me diçka me ty kur qyshun e nuk merr na vesh. Knej thu vetit zëshkan. E knej polikollar flak Po, që shme thonë, no, në mikrofon. da me thonë menja jam o kështu, së nashta ndryshe në tjetën e 7% gjesti. Qetësi, quna? Ora, po moni pak respekt. 7% gjesti. Big respekt për gjestin, për familjen e tina. S'muj me fol asyje, se kur të foli për ta diqy shumë plasë dhe vaj. E kam kushi respekt për ta dhe nuk s'kam qep më diskutu për ta. Ramet pas, vlla i gjestit ka qenë shok i jët. Po, ka qenë kum najt me ta dhe kum najt me të gjithë. S'kam qep më diskutu për ta. Për Okej, këtë po temë jo. respektojmë një vendim. Ti një duar të kitja për gjestin dhe Jasin. Burri grus merret me ish burrën e grus. Po, mjerët mu Interesante. Diska futuristike, le të themi, ka avancuar shkenca. Kam Ashtu. Kena hecë në kohë. marrë me gru, hajde se më përshaver, po marrë me burrën e grus. Shumë interesant. Kika, unë mendoj që ai po lyp mi thon Isufit apo bëjmë trileçe. Se nuk Big respekt. Kjo Valentina e me rin, po bum ka Ja jep bum në jo kështu. ja jep me jetë druni. Faleminderit shumë, kisha dash më ndru ti me Egzonin. O, zoti i madh. Shkon uli Po çfarë shkosh te lypaj? Egzoni se kam dy pyetje për e me Egzonin. Shumë faleminderit, respekt. Hajde Egzon. Kalom, Ta kanë historia kalom. veç une një libër kur të shkruaj me këta. Respekt. Ua, më të Zone, unë rrugës gjatë qëndrimit tim me njerëzit tu të afërt, e shon një afërsi shumë veçan me ty e me Gzimin. Gzimi është baballoku. Po. Qysha ka nis? Qysha ka nis? Po, afërsia që me kon ti aq afër Gzimit. Më të gazu sërin qysha ka nis, me da unë Ha, ta moja makina po. me shka. me Gzimin, po, me ballakin. Ishe unë ditë lokal. Po ishe të gënduane. Por atare si shumë do me qasip, po ishim shokë, do me vlovën e ti kom nedër me ganin, i më rritë me tongë, si shkollë, si shtot këtë bashkë edhe. Edhe merë lokal një ditë, orën tavolin, fitin një birë aty, edhe të ne njësë me formë ato, të ne alergova kërën, a i ka pi rrugës, si për nga ke parking, edhe aty ja njësë tani mu, o dhe mu shushnu me to, po të ne aty, Je i vetë një dhëndër që unë e kom pa që është shumë afër baballakut, po, që të ka shak, do më thonë. po. Që të konsideron rën me qunat e vetë. Edhe aty, ja njësë mu dashru me to, tani e mora, tani pat problem pak, do me shëndet, tani qëvan do në spital Prishtinë. Edhe aty e kom qunë spital, e kom qunë me djamë të vetë. Edhe aty e njësë mu dashuru, se në vetë. Pe aty tani, mas një ovesh, Me Egzonin të mos keq kuptoj pja, sepse Më dashuru sa që shumë ma bën veshje. nuk do të keq kuptoj. Egzoni ka problem me të shprehurit. nuk ma kam pak Edhe ka emocionin e vetë, kështu që nuk do ta keq kuptojmë se nuk po flet për gruan, po flet për baballakun, për vjerin që në këtë rast Egzoni është dhëndri. Edhe kur e thot jam dashuru, e ka nga atë mënyrën e respektit se sa shumë e don vjerin, se mikrofonin Gzimit, Gzem. Jo isha Allah dhe ndër si mu. Unë e arsitova nga Egzoni ka problem me shprejat që e ndjen, edhe
ndoshta edhe mos fjala e duhur e bjen te fjala dashuri, a kupton? Kurse don, domethënë këtë fjalën dashuri mund ta zaventësosh me respekt, të e respektu. Se është një që thot më kanë dhonu, po mezi po den TikTok. Që s'po du me mu marrë me ty me atë muhabet. Okay. Sa është vështirë me pas shok edhe njëjtën kohë me kanë dhënë? Për mua është njëjtë. Unë respektoj si bok, si shok, si ketë. Më të mirë të keqe më to e kam në. Që kjo është modeli mirë, një Eduardo Vidja, modeli mirë një familje të mirë, sepse tu nuk është merita jote. Sepse këto është merita ati që po të afron, ati që po të hapë gjithë zemrën, gjithë shpirtin dhe duar një Eduardo Vidja për gëzimin, sepse gëzimi është ai që ka hapë çdo gjë për të mundi mirë. Thank you. Faleminderit shumë. E në vazhdim do ftoj Mustafen apo Makfiretin. Makfireti. Toka di ki pa keq unë po thejesh ka. Ojde Makfiret. Makim. Po thëmë me emrin Mustaf. Rire bukurie. Apo hiqë, që po ndihesh ma mirë? Okej. Mustaf, gjithë të atmosferë, gjithë të iniciativë që e merë personalisht, a është Mustafa në jetën për dishna që i lumëtor? Gjithmonë. Gjithmonë. Çdo ditë e natën jam çike. Edhe Mustafa na ka këtë rastisht, unë jam kon me donën duke luajtur TikTok, që po vinë emision. Edhe kemi thonë, po ka shku vali i ka marë. Mustafa, je bab? Babi dy fëmijëve. Me jetë gjatë? Faleminderit. Je djali dikujt? Sa është vështirë me kanë edhe babi mirë, edhe djali dikujt i mirë, por edhe djali i mirë? Nuk është e vështirë kërë për asnjë gjë se kur ta ki respektin e prindit, dhe me ditë edhe me dhonë respekt dikun. Për derisa e falenderoj babën tem shumë dhe nënën tem për respektin dhe moralin që më kanë dhënë gjithmonë, ata janë, unë jam ku jam sot. Po gjithmonë të njëjtin respekt kam ia dhënë edhe fëmijëve të mi. Emision e kalum, the që i përshëndes gjitha dashurat e mia. Sa ke pas? Nuk e di ke kështu familje, probleme shumë. S'pro problem. Do rikthej me Valentinën këto. Si të duk raporti gëzim Egzan? është për mua admiru vëlloj kjo lidhje, si qëre se është shtirë me po vjerin me qutë qëtët me dhondër. A vdi kina një që thëmë vjera e donë nusës si qika, po këtë rastin e këtë nëve është shumë për mua admiru. Mu për më përqen ekstrem që shtot shumë, edhe shpresoj që kanë me qutë a njëtën shtot. Si shtë edhe dona është rrallë, se gjenë kështu mardhënje. Edhe është diçka e mirë se fundja përderi se i donë qikën ose përderi se i donë djalin, normal që edhe familjen duhet ja dush. Ta ndrit do ndrosh me Valentinën, nërsa unë do bën në duar diri doni më zgaboj, po doni mikrofonin? Deshta me shtu edhe pak që të muhabet, se hera por që për sham që një babalak jep lirien, dhondrit vet, edhe që jep për sham adi kështu për kroje, për me konë ma i not, ma i avancun, për aktrim, për shdo sen. Unë vje mirë për këtu, shumë unë vje mirë. Po? Ma merë me një se Egzoni është shumë i urtë edhe në familje, se Egzoni mos të shkon i urtë, kishë bo probleme me vajzën e gëzimit, po të garantoj se kishën pas këtë marrëdhënie të mirë. Po ka respekt për vajzë gëzimit, edhe është gjithë shkon rregull. Të kundërshtaj. Ajo është komplet tim tjetër. Ajo është tem tjetër. Gëzimi është ai që ka hap derën për Egzonin. Nga historia që na është thënë neve, është gëzimi ajo që është afro Egzonit. Dhe sapo nuk di sa ke i vëmendshëm, se kështu kur po fol një andena nuk po jeni të vëmendshëm këto. Gëzimi e tha, Egzoni e tha vet, gëzimi është ai që ma ka dhënë dirin, më është afru, më ka ataku, domethënë këtu Egzoni me kon rebeli, rebeli më i keqi, kur dikush vjen e të afron buk e shpirt e dashuri, ti vesh nëse je out, qofse je i dilindres, që
Nuk mundesh me gjujt me guri dikon që t'sjell bukën, dashurinë dhe atmosferën. Është mendim jam, që se mundesh me komentu. Dona jo, dakord me... Ki ka ba një pyetje? Atëherë unë do thoja që është për tu admiruar një familje kaq e bukur dhe raporti I vjerit me dhëndrin e vet. Në momentin që Gëzimi e trajton dhëndrin e vet si një shok, si një djalë, si një dhëndër domethënë që është në rastin e Gëzonit, kjo është një merit, sepse nuk në shumë familje shikojmë përçarje, dëgjojmë ose më bukur sepse nuk është nevoja të dëgjosh mbas derës, por është TikToku që po nxjerr gjitha historitë shqiptare, marrëdhëniet që zihen, ofendon, unë I komplimentoj nga zemra që të dy dhe I them që paçi jetën e gjatë që të dy dhe bravo për këtë shembull që sillnin dhe në ekranin për ta ndjekur të gjithë tjerët. Po Gëzimi? Ki kështu që unë e Gëzoni pikë spari e kom të leru çdo sen me bo. Kom të leru nja. I kom o s'kam qef bele me bo. Hajnin me pas, drogër me s'me pi, që të 3 sene a kom hek pe fillimit alo pa edhon qiken. E Gëzoni së arë më ma lyp qiken mu, unë ja kom dhon vetë. E kom po që është djali sjell shumë, është djali urt, edhe e kom po që është jastretit, po dhe vajzja jastretit, deri ta shën mirë, inshallah të zotë, klumër e ka një vajzë, inshallah e në 100 vjetë, kështu që I për me kur të keqës ka pas vesh që e kom afru sa ma shumë. Ka pas që djallin tem e kom dreshtu në dajtina. E kom shty djallin tem, to e kom avit e kom pru mrena. Kështu që 24 orë se dhja në dojnë 3 orë. Kështu aspekt. Kika një gjë të lutem. Atëherë për gjithë shikuesit që domethënë nga pjesët e krajinat e Shqipërisë nuk e din fjalën dhe unë e kam mësuar çdo të thot fjala Nusret. Atëherë fjala Nusret do thot I vetëm, vajzë e vetme ose djalë I vetëm. Kjo në Hastret. Hastret. Po. Okej. Kalojmë tek për ta ditur. Zeshkani që po duket ty raporti e Gëzimi e Gzan. Gëzimi e Gzan mirë e thash. Ai falënderes për Gëzimit se të na thonë, ka thonë ai mashmi se qysh e bon qika venin e gjon ku venin. Normal se qika e ka bo venin, edhe ashtu besoj të Gëzimi jep dhondrit vet dashuri e knatësi e të gjithat. Se qika mirë qon hajr e qika keqe qon sherr. Okej, Samir? Po respekt edhe për Gëzimin, shumë për dhondrin e vet, që shkojnë dhe me thonë babaloki ka qëf dhe me thonë vesh qëfëse është qika e ti e lumëtur me to, është lumëtur e oj. Sa me një refren shkurt dashurie, një kong dashurie për që atyshit, cëla është? A dha një më se vduraj? Hajde? Ani shko për zemrën mos ma merë mi dhe sytë e mim, zbashkur me ty. Ani shko për zemrën mos ma merë mi dhe sytë e mim, zbashkur me ty. Me prit se shpirtin do të jap, merë ma qdo not pa gjumë, mbush ma e trupin lot. Me prit se shpirtin do të jap, merë ma qdo not pa gjumë, mbush ma e trupin lot. Ani shko për lotin dhe mos ma merë, se vet mi shok e kam, vet mi kur jam. Faleminderit shumë respekte. Zone? E Gëzonit? Po? Jepja mikrofonin.
Klëm goja. Inshallah veç sukses vëlla shko. Me këndu një këngë, po? Tash nuk jam a I lumtur, jam I humbur për gjithçka. Me këllane si jetimoj, pa dashuri më nuk ka. Ti më humberi ninoj, me lëndoj me këzem me këmraja. Shumë kam ardhë mas teje, dhe në fuqi çdo I munda. Ti veçjove e vedin, veçjove e din, veçjove e vedin, oh. E shumë gjëra s'pëjdin, shumë gjëra s'pëjdin, shumë gjëra s'pëjdin. Ti më ndën se jëndam, kujtimi po mrin, kujtimi po mrin. Do të bësh të zemrë për gjithmonë, në shpirtin tim. Vali? Okej, Gzimi? Nuk jenë gjendje. Ja. Si ka luat sot, Dona? Nuk noqa, ty një farzoni zot, shumë talenta, veç shumë suksese, nuk di çka më ju thonë. Mi gjerë? Shpresoj që një ditë ta djem që I shohin tu para. Falni. Krejt po më thojnë mi gjerin se këna një kur të kënu. Që shënë mi gjeri aty, e ki prezentu si këngëtar, e ki prezentu si për badjar tatu vëllëvesh një avdesh tatullak se po I shihen tatujat, po mi gjerë, ma thuj një refren o vla se ma arrova me njerës për komenteve. Sa më mirë po e lem pak hype për radhën tjetër, për javën tjetër. Një refren shkurt, po këm gull. Qa do që tjetë? Një refren të një strofët e shkurt, sepse... Ja na erdhi viti. Shprej talentin. Hajde? Ja, vallas, jam mirë gjendjen e zërit sot. Se mirë gjendjen e zërit, ua? Quna, që shkini kalu sot? Shumë bukur. Gzimi? Shumë mirë, faleminderit. Vali? Respekt për ty Kika, shumë bukur, me këta artista, shumë bukur. Mik emri. Mustafa. Maki. Shumë mirë. Shumë edhe shpresoj që hera tjera alo ma mirë dhe inshallah për ta janë sukses. Zoni. Zoni mrapa. Mas po të përgëzoj për misionin, se mision shumë I qëlluni, mision shumë I mirë, se piti I misionit dolin edhe shumë talenta, për shembull si janë ta. Edhe faleminderit për ftesën, faleminderit për gjithçka. Po do Zoti vinë edhe më shumë se të tjerë. Shumë talenta. Pa dyshim, çdo javë po kena ndryshime. Sa I mirë nga Tivati. Faleminderit shumë për juve që na keni prit shumë bukur, respekt për juve, edhe kam respekt për këta vllazni, se vllazni kam. Mas pori për dojen tem e respektoj shumë. Këtë po mdali një pa daje vllazën Pasha Allahojn, a beson se më ka hirë doja jem për zëmërizm, ka thonë ka me arë Mustafa, aty veç dije që e ki doj. Unë nëse kom dit. Po, kur u mora vesh mirë me dojen... E përshëndesim Erxhanin shumë, se Erxhanin na ka bët ditë. Kur u mora vesh mirë me dojen tem Erxhanin, I ka shë okej doj, faleminderit shumë që më ka gëzove, kur djenë ko me përshëndet me zamër. Inshallah, ka respekt. Zeshkan? Zeshkan e kështë tonë shumë mirë, pa kështë mujtë edhe pak ma mirë. Qysh për shallë ma mirë? Se kanë mujtë me kallëzua la vetën për diçka, po pelojnë për tjetër e mision. Pa shbanë të shpenzu këtë Zeshkan, do të milion pak, fik që ditë se fik fytje për me realizu, se me të hargju për një javë mu së mdush ma, ata që I kena hargju për një javë janë shkun shpe, që ta që kanë hargju hala janë këto. Valentin? Atëherë linda ajo thënja, nuk keni parë gjë akoma, këtu shkëlqen talente
S'keni parë gjëra akoma. Jo, be Valentinën e kam fjalën. S'keni parë gjë vërtet akoma, sepse këtu ka art, këtu ka poezi, këtu ka imitime, ka komizëm, ka të gjitha gjërat e bukura të mbledhura të gjitha bashkë në reality show udhëtimi. Na ndiqni. E msheli kjo. Nuk e mshel, jo. Është lashu publicitet njerëzve. Si kalove? Unë jam kënaq, atë sinqerisht jam kënaq. Gja? Gjithashtu dhe unë. E na për mshelim bashkë, son të ku po shkojmë Valentin? Kut na doj qefi, njëri kërkujt nuk i japim, sepse jena single. Na jena single, kur bohëm barë 2 singla, ju e dini qa bohet, kështu që... Rrezik shumë. Dejtë hanën, ju duam.